Shumica prej jush i njihni dhe i ndiqni gjithë showbizin shqiptar. Ndër çiftet më të suksesshme që ka rrëmbyer vëmendjen e tanë portaleve është çifti Ajdhi. Është i vetmi çift i showbizit që unë kam pa që ky çift është i përshtatshëm me të gjitha moshat, e respektojnë gjitha moshat, shihet duke u përqafu me gjitha moshat, me fansat, duke bërë fotografi, duke mos më pas asë një dhej me njët malë. Ndërsa i keni pa dhe ju, unë nuk kam pa asë një qift showbizit që tjetë asë me nanën, asë me babën, shihet në çdo moment me motër ose me familje, por shfaqet vetëm ose me një shoqëni ose me një videoklip ose diçka të tillë. Ndërsa Luis Ajdhi bashkë me bashkëshorten ka diçka krejt tjetër që janë një çift popullor. Në tën aspektet janë çift popullor të cilën këtë gjanë e ka ba Luizi, me popularitetin e ti, me fansat e ti, me talentin e ti, me zhuarësin që ka Luizi, me besimin tek vetvetja, si si nuk e ka homa asë njëherë, dhe prandaj është në këtë pikësët dhe në këtë shkallë të suksesit. Pra është i vetmi çift që sot për sot në showbiz ec me kamën tokë, dhe shkallët e suksesit janë duke ngrit çdo ditë më lart. Por ka në një si pikat e ujtë tek tokë që janë kundër atynët, ata janë njerëz që vetëm kanë natë, nuk donë suksesin jo të Luizit, por nuk donë suksesin e kërkujt. Ata që shajnë Luizin dhe Kjarën nuk më mërmenja se donë suksesin e askujt. Mirë po, unë si adhuru si tynet e fanë si tynet, jurej gjithë mirat e jetë gjatë të lumët qiftit e edhe.